Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin në intervistë të gjerë për agjencinë ruse të lajmeve Sputnik ka folur ndër tjera edhe për rezolutën e miratuar së fundit Srebrenicën. Vulin zbuloi qëllimin e vërtetë të rezolutës së miratuar, destabilizimin e Ballkanit dhe largimin dhe eliminimin e fakturit serb në tërësi. I pyetur nga një gazetar i një agjencie ruse se cili ishte qëllimi i rezolutës së miratuar, Vulin ofroi një teori konspirative që përveç tij pak njerëz mund ta besojnë. Të shkaktojmë destabilitet në Ballkan, ndoshta e mbajmë të heshtur me qëllim dhe nuk duhet, por gjitha planet e perëndimit për rajonin e Ballkanit nuk kuptojnë eliminimin e fakturit serb, nuk ka plan rezerv, nuk ka plan B. Serbët duhet të zhduken se po flas për botën serbe, sepse bota serbe është përgjigjja jonë ndaj presionit ndaj serbëve, kudo që ata jetojnë, edhe pse kjo tregon se ne jemi një popull unik politik, tha Vulin me të njëjtin ton. E gjithë ideja ishte që të hiqet dhe të eliminohet faktori serb në tërësi, se paret të na thyen si një kombi vetëm politik, të na marrë Republikën Srpska, të lënë me vetdije serbët në Malin e Zi dhe pastaj të kujdesen për njohjen e Kosovës. Vulin thotë se perëndimi percepton serbët si një popull të vendosur për fat të keq në një vend të mirë. Ura e ibrit mbetet çështja e shpërndan qytetin Mitrovicës në dy pjesë, natë veriore dhe jugore. Nga koha e luftës ura mbi Luminibër u kthye në pikë të zezëndarjes, ku përzhonin bandat armatosura serbe të ashtu quajtura, rojet e urës që terrorizonin popullsinë civile shqiptare. Por shtegë urë do të hapet, ka thënë zëvendës drejtori i policisë Kosovës Veton Elshani. Ai ka thënë se shumë shpejt do të hapet ura e ibrit, duke shtuar se janë duke diskutuar me prorët e tyre se si ka mundësi që kjo të bëhet. Unë e konsideroj që është vetëm një pyetje së koha kur kjo urë do të hapet dhe si do të hapet. Një herë e patëm përmendur që kam mundësi për të hapur ura, dhe më pas u mbush me auto blinda në një far vendi, por jemi duke diskutuar me prorët tanë se si ka mundësi që kjo të hapet. Unë konsideroj se nuk ka më vend për brengosje për shtetarët e veriut të vendit, por mas dhe do të hapet është pak më ndryshe, por unë konsideroj që shumë shpejt do ta kemi dhe urën e hapur, ka deklaruar Elshani. Nga ana tjetër, misioni paqëruesi NATO-s në Kosovë, por ka bërë thirrje që çdo vendim lidhur me urën kryesore mbi Luminibër të merret në kuadër dialogut Kosovë-Serbi në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Partia Progresive Serbe në pushtet në Serbi duke se është drejt fitores në zgjedhjet e përsëritura në Beograd, si dhe në zgjedhjet lokale të dyqeshorit në shtetet e tjera. Zgjedhjet në Beograd u përsëritën sepse s'kishte fitues të qartë në ato të dhjetorit. Por opozita është ankuar për parregullsinë në zgjedhjet lokale të dyqeshorit në Serbi, duke bërë që mjedisi politik të vazhdojë të jetë tensionuar në vend. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha mbrëmë se lista zgjedhore e mbledhur rreth partisë për parlamentare serbe ka fituar 52% të votave në Beograd, si dhe ka fituar nga 15 në 17 komunat e Beogradit. Në një konferencë për shtymin mbrëmë nga selia e SNS-s, Vučić tha se fitoret në Novi Sad dhe Niš ishin tepër bindëse. Duke shpallur fitoren, Vučić tha se partia e tij do të ketë shumicë në kuvendin e Beogradit, prej 110 vendesh, bazuar në 51% të votave të numëruara në Beograd. Organizata jugoqeveritare në Serbi, CESI-t, parashikon se SNS-ja, e cila mbështet nga presidenti serb Aleksandar Vučić, është duke shkuar në 53%, ndërsa partia e qendrës së djathtë, Lëvizja për Ndryshim me Savo Manojlović, është e dyta me 17.2%. Përplasjet e fundit ndërmjet krerëve të shtetit, presidentes Vjosa Osmani, kryeministrit Albin Kurti dhe kryeparlamentarit Glauko Njufca i ka komentuar dhe veprimtarit dhe publicisti Idrize Qiraj. Ai një pronocim për Bota sot thotë se qeveria Kosovës e joshur nga dëshira dhe nevoja për të pranuar në Këshillin e Evropës për një letër të dytë dëtuese për ta bërë dërguar në gjykat kushtetues një draft statut tjetër për asociacionin, por jo atë franko-gjerman. Qeveria po punon për një draft statut të frymzuar nga ai që dikur kishte hartuar fondacionin. FES ka sqaruar se vendet kryeministra dhe ministra jashtëm dhe diasporës Donika Gërvalla, kjo nism nuk funksionoi, shkoi huq, sepse çështja e Kosovës nuk ushtruan në mbledhjen e radhës të Këshillit të Evropës, me arsye hetimin se letra ishte e vonuar, mungesa koordinimit në mes krerëve drejtuese koalicionit, respektivisht mos konsultimi presidentes Vjosa Osmani, reagimi i saj për shpërfillen të institucionit të pashtetëror, ka përfshirë kupolën drejtuese të Kosovës, presidentin, kryetarin e kuvendit, kryeministrin, zëvendës kryeministrin e jashtëm dhe të diasporës. Me skajshmëri ke qardje, kjo po ndodh në një kohë. Sezon për Kosovën vlerëson ai, se Qiraj thekson se Parisi e Berlini ndërhyn qëllimshëm dhe hiç logjikshëm, duke ngatruar procesin e dialogut. Me çështjen e antarësimit në Këshillin e Evropës, krerët e Kosovës reaguan bindshëm se ky kusht nuk përkon me vlerat e parimit të Këshillit të Evropës. Negociatat nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë aktualisht janë të ngrira, ka disa muaj që kryeministri i Kosovës Albin Kurti
E presidenti serb Aleksandar Vučić nuk ka zhvilluar takime në Kryeqendrën Evropiane, andaj politologu nga Mitrovica e Veriut Aleksandar Sluga thotë se me këtë çështje aktuale të komunitetit ndërkombëtar nuk do të ketë proces në procesin e dialogut, sipas zgjedhjeve të ardhshme prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ndikojnë direkt në rrjedhjen e këtij procesi. Ai thotë se me kthimin eventual të Trump në shtëpinë e Bardh, s'mund të rikthehet opsioni për shkëmbimin e territoreve. Do të jetë shumë e rëndësishme se kush do të jetë prezidenti i ardhshëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Vetë kryeministri Albin Kurti deklaroi se do të ketë shumë sfida nëse Trump rikthehet në pushtet, ndërsa në anën tjetër Serbia shpreson fshehura siç Trump të fitojë. Mendoj se shumë gjëra do të përcaktojnë dialog pas zgjedhjeve prezidenciale në Amerikë. Veçanërisht Aleksandar Vučić ka marrëdhënie shumë të mira me Richard Grenell dhe disa anëtarë të tjerë të Partisë Republikane. Me rikthimin e tyre në pushtet mund të rikthehet dhe opsioni i shkëmbimit territorial vlerëson Sluk. Ai ka folur edhe për çështjen e asociacionit komunave me shumicë serbe. Politologu serb shpreh të bindur se kryeministri Kurti nuk do të bëjë hapa para në themelimin e asociacionit derisa zgjedhjet nacionale të jenë afër. Nacionalizmi dhe shovinizmi po marrin për masat të papara në Kosovë, Maltëzi, Bosnjë dhe Hercegovinë e Maqedonisë të Veriut, kështu tha në një tekst autorial ish diplomati malazez në pension, Zhelko Perović. Ai ka përmendur të gjitha gjërat që Serbia po i bën në Ballkan, në mënyrë që situata të destabilizohet. Ai ka përmendur dhe sulmin terrorist në Banjsk. Sipas tij, forcat pro-perëndimore u shtypën dhe të tjerët, ata që janë afër regjimit Majli në Moskë, u forcuan dhe po forcohen më tej. Projekte të mëdha shtetërore dhe protagonistë të politikave nacionaliste në 5 vitet e fundit, padyshim që kanë shkaktuar efektet e saj me një çasje të tillë, situata në Maltëzi, Bosnjë-Hercegovinë, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, u sol në një val, shkruan ish ambasadori tashmë në pension. Sipas tij, sikurse bëjnë me Kosovën që e mohojnë si shtet, Serbia njëjtë po vepron edhe me Malin e Zi, dhe këtë ish ambasadori thotë se bëjnë në petkun e kishës ortodokse serbe në Maltëzi. Nacionalizmi i madh serb më së shpeshti në petkun e integralizmit ortodoks, si dhe 2% e viteve të fundit të shtetësisë moderne serbe do të vazhdojnë dhe në të ardhmen të mohojnë shtetin, kombin, gjuhën, kulturën dhe kishën malazeze, ka thënë ai. Dhe si dëshmi thot se ekziston fakti se e shkuara dhe ardhmja në japin të drejtën të themi se sulmet të fuqive të mëdha, Serbisë dhe Rusisë ndaj Malit të Zi nuk do të ndalen as në të ardhmen.